Mirë, kthehemi pak tek diskutimet politike, përgatitjet për zgjedhjet vendore, po e nis me majorancën, e cila duket se është pak më e relaksuar në këtë shumë parafushat, duhet thënë. Si e shikon, është konfirmuar tashmë Erjon Veliaj, konfirmimet të tjera pritet, si shkon majoranca në këtë zgjedhje? Po, në duke sigur është më relaksuar, por unë mendoj që majoranca deri tani ka jetuar në relaksin e pafuqisë opozitës për të strukturuar dhe për të përgatitur. Mirë po, në vetvete mendoj që ekziston një presion i fuqishëm tek majoranca. Është presioni që buron sipas meje nga konsumizmi politik i saj. Së dyti, nga mavijosja e disa problemeve të cilat janë shumë evidente. Dhe këtu e kam fjalën për nivelin e korrupsionit, ashtu si kundër e paraqesin shpesh raportet një korrupsion kapilar dhe endogen. Së dyti, janë problemet e raportit me ligjin, ku duket sikur është krijuar një perceptim për funksionimin selektiv të ligjit në Shqipëri, ndëshkohet i pa fuqishmi dhe përkëdhelet i fuqishmi, ka diferenca midis qytetarit oligark dhe qytetarit të thjesht, dhe gjitha këto në perceptimin elektoral mund mos jenë të lidhura drejt për drejt me zgjedhjet e pritshme vendore, por ato janë të zgjidhur, janë të lidhura pashmangshmërisht me raportin politik mes qytetarit dhe shumicës politike. Kështu që në këtë këndvështrim, për arsye të këtyre problemeve ka që endogjene, mendoj që shumica nuk është e qetë, është e shqetësuar. Dhe është kjo arsye që kërkon që të krijojë një perceptim të strukturimit të saj, të le të themi fuqizimit strukturor të partisë për betejën e zgjedhore, dhe në një këndvështrim, po ta shohim drejt për së drejti, po i trajton procesin paraelektoral si një proces politik dhe jo thjesht si një proces për të rikthyer modulin e konkurimit të kandidatëve që do të jenë administrator të qeverisjes vendore. Po, por duket se më të përfolurit sërish do të rikandidojë. Po, natyrisht që kjo lidhet drejt për së drejti me kapacitetin individual si perceptimi kryeministrit, pra i kryetarit shumicës. Ata kandidat që janë kryetar, ose që do t'jenë kandidat dhe janë kryetar, natyrisht që kanë mundësin të shfrytëzojnë kapacitetin strukturor, atë njerëzor dhe influencën elektorale që kanë në teren, në njësitë administrative. Ata nisen, mendoj unë, kjo është një strategji që me sa duket shumica e kryeministrit Rama po e potencon, sepse ata e kanë të ngritur strukturën njerëzore të konkurimit elektoral, dhe ne e dim shumë mirë fatkeqësisht se sa e rëndësishme është kjo në një betejë zgjedhore, aq më tepër të zgjedhjeve vendore administrative.